Kreu i Partisë së Lirisë Ilir Meta ka depozituar kallëzim penal ndaj drejtorit përgjithshëm të burgjeve Klevis Qose me akuzën e shpërdorimit të detyrës. Sipas kallëzimit të depozituar pranë prokurorisë së posaçme, Ilir Meta qëndron në paraburgim që nga 23 tetori 2024 me masë sigurimi arrest me burg në institucionin Jordan Misja. Meta pretendon se gjatë 14 muajve në paraburgim, Drejtori i burgjeve Klevis Qose ka ndaluar në mënyrë të qëllimshme dhe të vazhdueshme ushtrimin e të drejtave të tij themelore dhe politike. Në kallëzim thuhet se i është mohuar komunikimi me mediat dhe gazetarët, takimi me deputetë kuvendit dhe eurodeputetë, si dhe pjesëmarrja në aktivitete të partisë dhe publike. Meta argumenton se këto kufizime nuk bazohen në vendime individuale të arsyetuara dhe nuk justifikohen nga ndonjë rrezik konkret për procesin penal, duke marrë kështu karakter ndëshkues dhe diskriminues. Sipas tij, qëllimi i veprimeve të drejtorit të burgjeve ka qenë i qartë, pengimi i ushtrimit të të drejtave politike dhe ndëshkimi personal, duke cënuar lirinë e shprehjes dhe pjesëmarrjes në aktivitete politike. Kallëzimi do të shqyrtohet nga prokuroria e posaçme, që do të vendosë për hapjen e hetimeve të mëtejshme.